A prishet abdesin nëse jep nëna gjithë fëmijës? Jo, nuk prishet abdesin në këtë rast. Abdesin e prish gjumë i thellë, e prish nëse del diçka nga organet e jashtëqitjes, e prish me dhiu, e prish vediu, e prish ngrënia e mishit dhe vest tek ai madhëb që është ngrënia e mishit dhe vest, gjë që tek ne nuk ekziston alhamdulillah, kështu që nuk duhet diskutuar si temë. E prish prezenca e ujit nëse njëriu ka marrë tejemum. E prish s'ka gjë tjetër. Të gjërat e tjera pastaj të diskutueshme, edhe të fiktit, Allahu shpërbleft, s'po ngutosh, edhe të fiktit, edhe gjendja të fiktit e prish, edhe s'ka gjë tjetër që e prish. Pastaj gjërat e tjera janë shumë diskutueshme, qaku, qilbi, po dëgjon, gjitha këto janë diskutueshme. Heqja e mesteve ose e çorapeve nëse njëri ka dhënë, nuk e prish. Ruajtja e kokës nëse ka marrë abdes ke shtëpia dhe duke shku në xhami për shemb qet kokën, jo, vjellja nuk e prish, s'ka as argument. E qeshura në namaz, a e prish? Sipas mëdhëve të Hanefi e prish. Po faktikisht nuk ka argument. Dhe mendimi tjetër që nuk prishet abdes është më i sakt. Prishet namazi, po jo abdesi. Ka një hadith që thot, qeshen disa njerëz dhe i urdhëroi që të marrin abdes, 70 i dobët. 70 i dobët. Cila është e qeshur që me të vërtet i prish namazin njëriu, nëse është e qeshur me zë? Pra nëse njëriu duke falë namaz, vërë se veprim në fëmisë, dhe qesh për shemë, s'ka zgjë. A më në që se qesh me zë, pra që njët e qeshura, atër prishet namazit, po jo abdesit.